We are breaking free now wherever we go. Dëshironi të keni minuta ndërkombëtare e kombëtare, sms edhe internet pa limit, me shpejtësi të lartë. Komuniko pa kufi me paketën 2000 me 50% zbritje. Fol, shkruaj dhe lundroni internet pa limit. Për ty, dhurat Alt TV Mobile për plot një muaj, vetëm nga Alt Telecom.